Roland Lami është doktor shkencash në sociologji politike. Aktualisht drejton Departamentin e Shkencave Sociale të Aplikuara në Universitetin Europian të Tiranës. Autori ka publikuar rreth 30 artikuj shkencor në revista të njohura brenda dhe jashtë vendit, si dhe rreth 180 artikuj në shtypin e përditshëm shqiptar. Ai është autori dy librave me tituj Njohurit bazë të kërkimit në shkencat sociale, si dhe komunikimi dhe marrëdhënia shoqërore. Autori në fjalë ka eksperiencë të pasur për çështje që lidhen me demokracinë, shoqërinë civile dhe me median. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Besoj e kuptuat se kush do të jetë i ftuar i radhës sonte në emisionin ton Kronike Pambaruar. Mirëmbrëma doktor Roland Lami dhe faleminderit që pranuat ftesën tonë. Jemi të nderuar të kemi një personalitet si ju të fushës së sociologjisë, me kaq shumë punë, me kaq shumë jetë të mbushur. Dhe besoj si ju del 24 orë shitemon nga njëherë, për njërës si ju. Ju që vini nga raca jonë, e dini shumë mirë që me sakrifica. Me sakrifica. Duke hequr disa pjesët që ne na mbushin për e dituruar sakrifikosh, edhe duke e dhënë ato studimeve, ulumtimeve që ne na duhet për të mbushur dhe ne egon tonë profesionale. Ju punoni prej shumë vitesh tashmë në fushën e sociologjisë, që është relativisht, le të themi, një shkencë e re për në shkencat shoqërore shqiptare, se nuk i kemi patur deri në vitet 90 dhe zhvillimi filloi me vështirësi. Mendoni që sot jemi mjaftueshëm apo kemi nevojë për një mjaftueshëm në sensin e kohës, do të ishte që sociologjia dhe përgjithësisht disa shkenca sociale, siç mund të jetë filozofia, antropologjia, të mund të kishin një pozicion më të merituar sot në shoqëri për sa kohë që vetë tematika që ata trajtojnë janë shumë afër problemeve dhe fenomeneve që ne hasim dhe flasim çdo ditë. Por traditë e munguar, siç thatë dhe ju, burime të njerëzore të kualifikuar në këto vite. U deshën të kualifikoheshin. Infrastruktura e ofruar nga Ministria e Arsimit që le pak për dëshiruar për këto fusha. Tregu i cili nuk është se i mbështet shumë këto fusha, por orientohet më shumë ke fusha të tjera si financa, arkitektura, inxhinieria, jurist e kështu me radhë, i bën që ata të jenë sot në një pozicion shumë të brisht edhe në një dilemë në të cilën vendoset fusha edhe personat që e dëshirojnë dhe duan të kualifikohen. Në këtë kuptim, besoj që ligji i ri i arsimit të lartë jep një zgjidhje duke i mbrojtur këto si disiplina dhe duke ofruar bursa për këto disiplina. Dhe ne në universitetin tonë praktikojmë politikën e bursave që të mund t'i mbajmë këto disiplina sepse janë shumë të nevojshme dhe luajnë një rol shumë kyç në interpretimet e fenomeneve dhe në furnizimet e politikave sociale për të pasur më shumë efekte dhe për t'u adresuar më mirë grupeve që kanë nevojë të marrin një shërbim social nga politika e madhe, qendrore apo lokale qoftë. Dhe në kuptimin më të përgjithshëm, sa më e zhvilluar të jetë shkenca e sociologjisë në një shoqëri dhe shoqëria e cën më përpara. Sigurisht, sociologjia, filozofia, siç e thënë, janë shkencat mendimit, janë shkencat të ofrimit të disa alternativa që mund të jenë shumë efikase, kështu që janë ushqim i mirë për vendimarrjet politike, por nëse strukturat, burime njerëzore nuk janë në vendet ku duhet dhe me kualifikimin e dur, ato nuk ndjehen dhe nuk shihet shumë e rëndësishme pozicioni dhe roli tyre. Pa. Mendoj që eksperienca e vendeve të zhvilluara na tregon që janë disiplinat të cilat vinë dhe pozicionohen dhe marrin një vend të merituar dhe unë gjykoj që ndoshta mund të kërkohet dhe pak kohë dhe këto disiplina të marrin vendin që takojnë, se janë disiplinat mendimit dhe gjykoj që s'mund të janë ashkalosh dot. Jo, e gjithë dhe Europa e ka shumë të Bashkimi Evropian vend i jep shumë rëndësi. Patjetër. Dhe edhe ju i keni në universitetin tuaj e keni mjaftë zhvilluar fakultetin. Patjetër. Ka përpjekje, siç e thash, pra edhe nëpërmjet ligjit të arsimit të lartë që hyn në fuqi këtë vit, dhe ne si politika të brendshme brenda Universitetit Evropian Tiranës, po tentojmë që ta ndërtojmë si traditë të munguar dhe ta konsolidojmë duke e mbajtur me pak kosto për hisë vërtetës, sepse për momentin burimi njerëzore maturantët nuk orientohen shumë në këto disiplina, sepse gjykojnë që tregu nuk ka shumë nevojë për to. Por, eksperienca vendeve tjera të regojnë pikërisht janë disiplina që tregu ka nevojë, por duhen marketuar më mirë, apo duhen imponuar në përmjet burimi njërzorë më të kualifikuar që ditë të imponohen treg. Ndoshta dhe kjo duhet parë si... është një pikë.
që duhet. Edhe dobët që ne ndoshta nuk arrim do ta përmbushim siç duhet, por koha në të ardhmen mund na jap më shumë mundësi për ta shpjeguar pozicionin tonë. Tani të rikthehemi te libri juaj që është botuar së fundmi dhe që u bë dhe shkak që ju të vini në ju keni botuar shumë libra, por ky është i fundit fare dhe kemi këtu identitetet e partive politike në Shqipëri. Tu kemi versionin anglisht. Edhe besoj që po del së shpejti dhe versioni Po, do dalë së shpejti versioni në Shqip bashkë me një studim tjetër që besoj që do të mbyllet në fund të tetorit për zgjedhjet lokale. Për zgjedhjet lokale. Tani dhe më shumë për ata teleshikues që nuk e kanë lexuar librin, pastaj dhe pjesa që ju shkruani janë gjithmonë për një pjesë të përcaktuar lexuesish, më shumë student, sociolog, studius, kështu që ne duam ta zgjerojmë pak informacionin mbi këtë gjë. Edhe për teleshikuesit unë do thoja që ju librin e keni ndarë në 5 kapituj. Kapituli i parë është më tepër diskutime mbi konceptet, mbi dualizmin e majtë e djathtë, që është një dualizëm historik. Ju thoni është logjik dhe i natyrshëm. Edhe sot që po flasim, debatohet mbi këto dy kategori, majtas djathtas. Mjaftë zgjedhë, ju atje përmendni dhe skemën e Jean Blondelit, që është një skemë interesante që janë 6 kategori duke filluar nga ekstremi majt, e majt, e qendra e majt, e djatht e qendrës, e djatht ekstremi djatht. Këto janë diku ndarë klasike. Fillon që nga jakobinizmi dhe deri ke deri nga vitet 60-70, pastaj kemi një debat tjetër lidhë me të majtën që mund ta diskutojmë më vonë. Që mund ta diskutojmë dhe më vonë, që ju e keni aty për shembull, ju bëni një debat midis ka dhe rryma mendimit, a zemrryma e mendimit të Fukuyamës është që është fundi ideologjive, fundi që ka shkruar edhe një libër. Po, ashtu siç thot Bell apo siç thot dhe Anthony Giddens me rrugën e tretë, që është shumë mirë. Me rrugën e tretë, po. Por ka një grup autorës të cilët bindë akord që elementet mbi cilën u ndërtuan dualizmi e majtë dhe djathtë në bazë viteve 60-70 fillojnë dhe sfumohen dhe e majta dhe djathta mbi termat apo mbi pozicionet klasike e humba të kuptimin e saj, në sensin që kemi një ekonomi shumë e komplekse, kemi një avancim të teknologjisë, kemi një zgjerim të shtresës mesme, kemi kulturën e konsumit dhe kemi globalizmin. Kemi globalizmin, bravo. Dhe të gjitha këto, si thuash, e vendosin pozicionin klasik majtas djatha një pozitë shumë të vështirë. Dhe ky grup autorë është bindë dakord që në këto kushte, si thuash, gjithë partit orientohen drejt qendrës dhe bëjnë gjithë përfshirëse dhe përpichen të mos të qëndrojnë më pozicioneve klasike majtas dhe djatha. Por, nga vitet 75 dhe sot që po flasim, shfaqin fenomene tjera, që i shfaq vetë kohën në cilën ne jemi, shfaqet fenomeni i zgjerimit të drejtave të njerëzit, ku këtu fusim barazinë gjinore, që vjen marrë goxha me këtë çështje, të drejtat homoseksualëve, fusim elementet e ambientit, partitë e gjelbra, që siç njihen ndryshe, fusim elementet e globalizmit, që janë elementet të cilët jo shumë të shfaqura deri para viteve 60, dhe të gjitha këto bëjnë të mundur që kemi debat me element të ri, majtas djathtas, në lidhje me elementet e ideologjik. Në këtë kuptim, shumë autor e mbrojnë qëndrimin që nuk është zeruar kuptimi i debatit majtas djathtas, por ai është pasuruar me element që përkasin kohës ku ne jemi sot. Është ndryshuar. Thjesht janë ndryshuar elementin ku qëndron e majta dhe djatha, por jo që është sfumuar ky debat. Ka ndonjë, ka ndikuar faktori që rënja e kampit socialist, më thënë rënja e kështjelës që e majta ishte bërë një realitet, ose si thua ishte përkthyer në një lloj realiteti të majtë, se perëndimi kishte një lloj tjetër të majte, ndikoi në ndryshimin thelbësor të së majtës? Po, sigurisht, rënja e murit Berlinit për studiuesit që merren me teoritë e tranzicionit hapi perspektivën e vështirësisë për të pasur një demokraci si që njohim ne në perëndim. Pasi vendet shfaqnin në një krah dëshirën për të transformuar shpejt, në krahun tjetër pengesën që vinte nga kultura e sistemit kaluar për ta lëvizur këtë makineri. Dhe jo më kohë shfaqet ajo formule demokracisë që ne e njohim nëpërmjet raporteve që ne sjellin faktorin ndërkombëtar për disa vende të lindjes, që është demokraci hibride, ku ka element sigurisht të demokracisë që ne njohim dhe tentojmë ta imitojmë atë. Demokracia funksionale që thonë. Liberale në sensin e mënyrës se si funksionon tregu dhe elementet tjerë, por
brenda saj ka mbeti që përkasin sistemi të kaluar. Shqipëria është një nga ato raste ku ne e kemi të identifikuar pozicionin tonë nga pikpamja e stadit demokracisë në shumë raporte që i referohen nivelit demokracisë si vend me demokraci brite dhe në këtë kuptim ajo çfarë ju that me rënjen e murit të Berlinit nuk ishte lehtë që tu hazoje një sistem që vendet e perëndimit kanë shekuj që e kanë konsoliduar. Milej, në një vend ju thoni që duhet jetë besoi një debat edhe ky që në vendet ishkom ish socialiste u krijuar një sistem sui generis si demokracisë. Sakt. Ku edhe elementet e liberalizmit shfaqen, por edhe elementet e autoritarizmit janë prezente. Dhe kjo vjen për disa arsye se ne me vërtet patëm një përmbysje të sistemit, por burimet njerëzore që i takonin atij sistemi nuk është se u zhdukën bashkë me sistemin. Ata thjesht ndryshuan xhaketat, por lëvizën nga një pozicion, lëvizën një pozicion kjo tjetër. Kjo nuk ka lidhje me konceptin e të majtës, se autoritarizmi për shembull. Sigurisht, jo, po flasim në kuptimin e sistemit në përgjithësi. Se s'mund të ndryshojnë njerëzit. Elementi i dytë është që një pjesë e elitave që ne i njihnim si të tillë në sistemin e kaluar, në sistemin që ata u vendosën, ishin pa njohur me sistemin dhe sigurisht do të ishim në një fazë eksperimenti dhe në një fazë sprove edhe për ta. Grupe sociale që ne do të ishim mirë të kishim të diferencuar, ne kishim të homogenizuar në sensin e nevojave të përbashkëta që kishin apo mendësive të njëjta që kishin lidhje me shumë element kulturor apo vlerësor. Dhe gjitha këto krijonin pengesë për diversitet nesër në sensin ideologjik. Dhe sigurisht këto krijojnë këtë lloj sui generis që ne mund t'ja vendosim këtë term në kuptimin e mënyrës si na shfaqet demokracia tipikisht për vende si ne. Nuk flasim këtu për Çeki, Hungari, Poloni që ishin shumë më përpara se ne dhe kishin shumë komponentë të cilët ne nuk i kishim dhe i jepnin mundësi ta kishin shpejtësinë e tranzicionit shumë më të shpejt raport me ngandalsinë që shfaqe kishim ne si vendi i fundit i cili dolëm nga ky tranzicion. Ju i kushtoni dy kapituj pothuajse ose pjesë të rëndësishme të librit tuaj ideologjisë. Dhe partitë politike e kanë një ideologji të caktuar, qoftë majt apo të djathtë, apo ka dominuar më shumë pragmatizmi dhe kanë qenë inkoherente në ideologji, në Shqipëri e kanë fjallën. Si fillim, unë dhe kolegu profesor Aleksandër Kocani, i cili është me goxha eksperiencë në kuptimin e matjeve që bën në terren në lidhje me sjelljen elektorale, por edhe një metodist i mirë në sensin e metodës kërkimit, na interesonte dhe na bënte kurioz se si janë të profilizuar partitë politike në Shqipëri nga pikpamja ideologjike, sepse kishte studime të pjeshme apo shënime në nivel monografish nga politikanët me rol dhe peshë në periudhën e tranzicionit, apo edhe studime nga autorët huaj, të cilët konstatonin që në Shqipëri partitë politike nuk i qëndrojnë strikt doktrinave të majta dhe djathta. Ne nuk kishim mundësi të analizonim gjithë partitë kryesore, por të paktën analizuam dy partitë kryesore, të cilët kanë pasur peshën e qeverisës në këto 25 vite në Shqipëri, konkretisht Partitë Demokratike dhe Partia Socialiste. Por në krahun tjetër, që të jemi korrekt, nuk është se sjellja e partive në Shqipëri në raport me ideologjinë, nuk është një sjellje e cila lidhet vetëm me realitetin shqiptar, që nuk i referon ideologjisë. Sjelljen nga një herë me disa element majtë dhe djathtë, i shiko rëndom dhe tek parti me demokracitë konsoliduar në perëndim. Kështu që në këtë kuptim, nuk gjykoj që ne e pam PD-n dhe PS-n si dy parti të cilat nuk gjanë me asnjë parti tjetër në perëndim. Por, ne na interesoj kush janë elementet që mund të jenë të përbashkëta me ato element që janë perëndim, që partitë politike nuk i rinë strikt majtës dhe të djathtës, ose të ndjejmë çfarë elemente kemi të veçantë ne, që në perëndim këto element nuk janë, dhe i bën partitë politike të mos i qëndrojnë korrekt doktrinës së majtë dhe djathtë. Dhe për këtë, menduam që shpërzojmë dy metoda. Metodën e analizës së ligjërimit kritik për të parë të gjithë programet nga 90-a deri në 2013-ën të PD-s dhe PS-s, jo vetëm programet, po edhe vendimarrjet në qeverisje, dhe në krahun tjetër të bëjmë dy matje, duke marrë si një rast studimor Tiranën që mund të përfaqësojë diku Shqipërinë nga pikpamja e
njohjes që ka elektorati për të majtë dhe të djathtë, për testuar pikrisht elektorati e identifikon të majtë dhe të djathtën në doktrinën e majtë dhe të djathtë, dhe dyta për të parë vetësi edhe elektoratit, si është ku konstaton një mos përputhje. Dhe elementi dytë, përsëri ka elektorati, ne intereson dhe dinim vetë elektorati e ka ident majtë dhe të djathtën, pra këto ishin matit. Tani mund të hymë në debat se çfarë konstatuam ne. Ne konstatuam këtë gjë që qoftë e djathta, qoftë e majta, kanë elemente të majtë dhe të djathtë, qoftë në programe, qoftë dhe sjellje politike kur janë në pushtet. Dhe ky fakt nuk na mjaftonte për ta konstatuar, sepse kjo është një e dhënë që e diskutojmë dhe ne në kafe me njëri tjetrin. Sigurisht. Dhe deri në këtë lloj niveli analize, studimi nuk ofron asgjë. Thjesht përforcon me element sasior apo me një metodë shkencore këtë gjë që dim unë dhe ju, por nuk na thon asgjë në sensin e një shpjegimi. Kështu që ne u interesuam të gjejmë shpjegimet se pse kemi këtë lloj sjellje të partive politike, një shpjegim i cili na çon tek sjelljet e ngjashme parti në Europë, apo kemi një arsye që janë sui generis vetëm për rastin e Shqipërisë. Çfarë konstatuam? Ne konstatojmë që janë 5 variabla, të cilat ndikojnë, apo 5 arsye, të cilat ndikojnë që partit politike të kenë këtë sjellje elektorale dhe të mos kenë një sjellje në raport me ideologjinë dhe mos kenë një sjellje tjetër. Faktori i parë është ai që diskutuam bashkë, është mungesa e kulturës demokratike që ne na vjen nga sistemi i kaluar. Të gjithë bashkë ishim në një situatë ku na linte nevoja të eksperimentonin, të panjohur, pa traditë dhe pa eksperiencë. Variabli i dytë është, apo shkaku i dytë janë mos strukturimi i grupeve sociale në zonat urbane, në zonat periurbane dhe në zonat urbane. Është me shumë interes urbane. Kjo pjesë që ju keni. Sigurisht, do ta diskutojmë bashkë, sepse ju keni edhe eksperiencë, jo vetëm thjesht në aspektin e letrave, por edhe në parti politike, dhe besoj se ndani njëtën konstatim që kemi dhe ne, që duke qënë se ne kemi një dinamik të levizjes migratore brënda dhe jashtë Shqipëris, por edhe brënda Shqipëris, Tirana është rast i që mund të ilustroj këtë nga disa mi banor, sot është gati 1 milion banor, e këtë vështirë të ndash është ku është pjesa autoktone dhe ku është pjesa ardhur. Edhe ka shumë diferenca në sjellje. Dhe gjithë kjo ka një lloj dinamizmi në sensin e identiteteve të grupeve, në sensin e sistemeve vlerore, në sensin e nevojave që kanë, edhe në sensin e pritshmërive që kanë ato nga pushteti qendror apo lokal për të marrë disa zgjidhje. Në këtë lloj dinamizimi, si mund të themi, vendosen në një dilemë të vështirë dhe subjekti politik, i cili në njërin krah kërkon të përgjigjet, por dinamizimi është aq i shpejtë sa edhe nevojat lëvizin shumë shpejt. Kështu që më mirë mendon të mbetet në disa nevoja bazë, sesa të ndjek grupet për çdo nevojë që ato kanë. Dhe duke ngelur vetëm tek nevojat bazë, bën që edhe majta dhe djathta për të zgjeruar peshën elektorale të mbeten tek disa nevojë bazike. Për shembull, çfarë nevojash kanë pas zonat periurbane deri tani që ne po flasim? Legalizim, urbanizim, infrastrukturë, kanalizim dhe disa shërbime sociale. Në këto kushte, si e majta, si e djathta, janë detyruar që për të mbajtur peshë më të madhe të nevojat të këtij elektorati të ngjajnë me njëri tjetrin nga pipamja e ofertës që ato ofrojnë në programin nesër qeverisje. Marrim zonat urbane, zonat rurale. Strukturat e tokës, teknologjia që ata përdorin, lëvizjet migratore të shpeshta, relievi i thyrë, i bën që banorët e zonave rurale të ngjajnë shumë në nevoja që kanë në lidhje me të përditshmën e tyre. Edhe po të shohësh programet e të majtë dhe të djathës, janë në disa kërkesa minimaliste, po esenciale për zonat rurale, si subvencionime, kanalizime, hidrovure, infrastrukturë rurale, tregjet përbashkëta. Ky është fjalori, ky është programi i të majtës dhe të djathtë. Çmimet, heqja të VSH-s për farat apo për naftën, për peshkatarët e kështu me radhë. Shkojmë ke zona urbane. Ne, duke qenë se nuk kemi investitor të huaj prezent, nuk kemi shumë kompani të mëdha. Biznesi që ne ofrojmë është biznes familjar kryesisht. Biznesi i vogël është ai i cili zë pjesë më të madhe të licencave tek ne, është gati 90%. 10% është biznes i madh tek ne. Në këtë kuptim, nevojat e apo mënyra e organizimit të biznesit është gati e pamundur që të ngrihet në nivelin e grupeve të interesit të konsoliduar apo të vënë në lëvizje sindikata që ne kemi sot.
Dhe në këtë sens, edhe grupe sociale në zonat urbane mbeten pak a shumë ke të njëta të kërkesa. Për kërkesa. Në këtë kuptim, kjo strukturë që e vend përball të majtë dhe djathtën, PS-n dhe PD-n këtë rast, e bën që edhe ligjërimi politik i tyre të ndikohet nga kjo strukturë. Dhe humbet në terren ideologjik. Dhe don apo s'don ajo, në kushte ku grupet kanë nevojë për zgjidhje, i hikën edhe nëse dëshiron të qëndrojë të majtës apo të djathtës, dhe të shkojë për zgjidhje te këto grupe për të siguruar kë, që ju e dini shumë mirë, shumicën e elektoratit i cili nesër do ta sjellë në pushtet apo sot e mban në qeverisje për të mos shkuar në zgjedhje parakohshme. Dhe kjo, si thuash, kjo situatë e imponuar nga struktura i ka detyruar partitë politike dhe ligjërimin politik ta adoptojnë, ta përshtasin për qëllime pragmatiste me nevoja që kanë këto grupe sociale. Dhe t'i ngjajnë shumë njëri tjetrit. Dhe t'i ngjajnë njëri tjetrit, qoftë majtas, qoftë djathtas. Edhe nëse do të marrim dy furnitorët kryesorë të së majtës që janë shoqëria civile dhe sindikatat, ju e dini shumë mirë që keni punuar me shoqërinë civile, të njëjtat problematika që kanë organizma tek ne, ka dhe shoqëria civile në sensin e mbijetesës, në sensin e financimit, në sensin e qarkullimit elitave, në sensin e zgjidhjeve për grupet interesit, ku ju e dini shumë mirë që pjesa më e madhe e ardhurave vjen nga donatorët jashtë, shpeshherë politikat e donatorëve nuk lidhen shumë me kontekstin tek ne, dhe oje qëtë për mbijetes, ju përshtatë më shumë nevoje e donatorëve, si sa kërkesa që kanë elektorati. Dhe në këtë kuptim, nuk bën një zoj fuqishëm për përfajsimi dhe imponimin politik. Edhe sindikatat, ne nuk i kemi sindikatat. Profesor, do të po. Ju ndërpres, se kjo bisedu nduaj që ta vazhdojmë edhe pak të pikë, se do ndje kemi apsirë të shkurë të republicitare dhe rikëthejmë. Do të respektojmë biznesin, sa e nga mbanë. Pikërisht. Rikthehemi në studio dhe ishim te një pikë shumë interesante e bisedës, tek shoqëria civile që varet shumë nga donatorët dhe sigurisht. Nuk ka rënë dot të përfaqësoj mas në njerëz të grupet marginalizuara që politika qendrore apo jo lokale nuk i përgjigjet si duhet dhe këta në një farë mënyrë lobojnë fort që të marrin zgjidhje. Dhe nuk ka arritur dot ta krijojë këtë gjë në vite, ka një përmirësim sigurisht. Jo, dhe ka ndikuar në disa sektorë. Sidomos në legjislacion për shembull. Kuotat gjinore çfarë? Është një lloj presion. Po, legjislacion për kodin e familjes është bërë i gjithë ose kodi penal është ndikuar shumë nga shoqëria civile. Por si të thuash, nëse do të jemi kritik, nuk kemi atë rol atë peshë të shoqërisë civile që do të dëshironim ne të kishim. Jo, nuk e kemi siç e ka Greqia, le ta kemi fqinje apo Italia që nuk diskutojnë. Dhe madje kjo mungesë apo ky mos funksion i realizuar nga shoqëria civile, her pas here e marrin partitë politike dhe çështjet sociale që do të ishin agjendë shoqërisë civile i marrin përzgjedhje partitë politike nëpërmjet tubimeve apo manifestimeve. Për heqjen e TVSH-s, për ndërtimet pa leje, për po këto duhet i bënte shoqëria civile për shkak. Do të ishin çështje që mbahen dhe mbrohen nga shoqëria civile. Por edhe një operator i rëndësishëm që furnizon të majtën gjithmonë me çështje dhe është solidare dhe i diku me doktrinën e majt, është janë sindikatat, tek ne sindikatat po që presja, në fillesa. Se ju iku funksion, ose asnjëherë nuk. Sepse që në fillesa nuk ishin shumë të rrjeshtuar pro interesit të punëtorëve apo që në atë kishte as punëtorë apo teknokratëve. Edhe aq sa ishin, por u rrjeshtua më shumë në interes partive politike, qoftë majtas, qoftë djathtas. Dhe po të flasim sot, ne kemi dy sindikata. Njëra që është e rrjeshtuar djathtas dhe njëra që është rrjeshtuar majtas. Në kundërshtim me çdo pozicionin dhe profilin që ka një sindikat në Europë sot, kur zakonisht rrinë tek çështjet që lidhen me drejtat e punëtorëve, me drejtat e me oraret e kufizuara, me shpërblimet, pra janë çështje me pensionet, çështje specifikisht majtas. Dhe në këtë kuptim sindikata nuk e ka kryer këtë rol. Edhe nëse do shkojmë djathtas që janë grupet interesit, që ne do të pritshim që biznesi i madh, aq sa është 10% e ekonomisë, 10% e bizneseve që mbulojnë pjesë më të madhe të ardhurave që sjell buxheti i shtetit, nëse do të ishin të konsoliduar dhe nëse do të ishin të organizuar, ne nuk do të kishim atë sjellje që kanë qeveritë, qoftë majtë, qoftë djathta,
në lehtësinë për të firmosur marrëveshje me partnerin ndërkombëtar, qoftë për llogaritë Bashkimit Evropian, ku jo në pak raste këto marrëveshje cënojnë kë interesin e operatorëve vendas që ne kemi në Shqipëri. Kështu që edhe si kjo ka marrëveshja e tregut të lirë ose tregut lirë me Maqedoninë, më kujtohet. Disa marrëveshje që janë të 2000 në kuadrin e marrëveshjes së asocimit stabilizimit, ku grupet interesit e shikonin efektin e marrëveshjes mbasi materializoheshin këto marrëveshje. Nuk e dini pse vinte gjithë kjo, sepse ne nuk kemi as grupe interesi. Sepse ata nuk ishin të organizuar, nuk ishin nën paradhomat e partive politike dhe të impononin interesin e tyre. Sigurisht ne kemi grupe interesi, kemi grupe që funksionojnë në rrugë informale dhe këto e shikojmë shumë mirë në donacionet që japin në rast zgjedhjesh. Ku 60% të ardhurave janë këto grupe interesi që i po janë në sy të publikut, nuk janë të formalizuar, nuk janë të strukturuar. Edhe nëse janë pak duar që lëvizin majtas djathtas dhe sponsorizojnë fushatën e majt, ku shikojnë që e majta mund të vijnë në pushtet, dhe sponsorizojnë nesën 2017-ën, po djathtën nëse shikojnë që djathta vjen në pushtet. Në këtë kuptim, gjithë këto na krijojnë një mundësi që ne mos kemi strukturat të konsoliduara që detyrojnë partitë politike edhe të përfaqësojnë, po edhe ligjërimin e tyre në programa apo në çështje në qeverisje të mund të flasë në përputhje me interesat e tyre. Kjo e ka bërë situatën që të jemi në këto kushte, unë po i shfaqsoj në një farë mënyrë partitë politike. Po, ju gjeni argumentimin. Që në një farë mënyrë t'i japim më shumë, si thuash, t'i bëjmë më shumë kritik strukturën që ne kemi sot, sesa aktorët politikë që në një farë mënyrë i kanë dhe duart e lidhura nga mënyra si jemi ndërtuar dhe si jemi konsoliduar si shoqëri sot që po flasim. Në libër ju i kushtoni vëmendje edhe çështjes së reformave që ndërmorën qeveritë shqiptare gjatë këtyre viteve që quajmë tranzicion, të cilat u nënshtruan shumë politikave dhe strategjive të Bankës Botërore, të Fondit Monetar, qoftë edhe të Brukselit, të cilat ishin më shumë reforma liberale. Sakt. Ishin dhe shok terapisë e të gjitha këtyre. Shumë disa studius tani quajnë dhe ultraliberale liberale, reforma. Po. Profesor Fuga për shkak. Profesor Fuga i quajnë ultraliberale. Etiketon me drejtë. Po. Duke parë që mungon dimensioni shumë social, por jepet shumë dimensioni të frymarrjes nëpërmjet tregut të gjallërimit ekonomisë. Mendoni që kjo se ka qenë vije edhe sot e kësaj dite, që ne jemi dhe shumë vende të tjera nuk i kanë pranuar kaq lehtësisht ato detyrime ose ato reforma që ka imponuar Fondi Monetar. Faktori i tretë që ne e lam pa shpjeguar që lidhet me pyetjen që ngrini ju, janë strukturat ndërkombëtare të cilët na imponojnë në një farë mënyrë agjendën në cilën do të lëvizin partitë. Se kjo ka dëmtuar çështjen sociale. Sigurisht. Ka dëmtuar çështjen ideologjike të smaqës dhe djathës. Në fillim është Partia Demokratike e cila për shkak nevojës për ristrukturim të tregut të jurisdiksionit, të tregut politik, detyrohet të marrë disa reforma neoliberale, ku në një farë mënyre është dhe nën në rekomandimin e Bankës Botërore, po kryesisht FMN-s, për të u huazuar me rregulla që kanë shtetet fqinj, edhe për të marrë në konsiderat udhëzimet që japin strukturat apo organizmat ndërkombëtar, qoftë në kuptimin e nevojës për të antarësuar në këto struktura, qoftë në kuptimin e nevojës për të marrë për të pasur legitimitetin dhe mbështetjen e këtyre strukturave, por edhe çfarë ka më shumë rëndësi për të marrë, për të injektuar para nga brenda apo nga jashtë nëpërmjet privatizimeve të sektorit publik për të bërë të mundur pastaj rigjallërimin ekonomisë apo investime në infrastrukturë në shkolla kështu me radhë. Në një farë mënyre është një lojë e detyruar që qoftë e majta e djathtën në 91-92-2097 dhe e majta 97-2002 dhe më pas 2002-2005, pak më pak, po këto janë reforma të mëdha të privatizimeve, të mund të, si thuash, të jetë në diktatin e FMN-s dhe Bankës Botërore. Struktura e dytë që ne na imponohet, që është në rastin e faktorit nga jashtë, siç ishte Banka Botërore dhe FMN-ja, është Bashkimi Evropian. Ju e dini nga 2000-shi deri sot dhe 2012-2013 është më fort ligjërimi për Bashkimin Evropian. Është struktura e cila na përcakton nëpërmjet marrëveshjes së asocimit stabilizimit agjendën e përditshme për integrimin. Afat mesme dhe afat gjata për integrimin që çdo parti politike e huazon në programin e saj dhe e gjithë debati nuk është në lidhje me politika majtas djathtas, por është në lidhje me garën kush e çon më shpejt debati. Më shpejt Shqipërinë në BE dhe kush zbaton më me korrektësi udhëzimet që e Bashkimi Evropian.
Në këtë kuptim, debati është i gjithë teknik dhe i zhveshur nga elementet doktrinare majtas djathës. Dhe ky debat nuk është se zgjat pak, shkon deri nga vitet 2011-2012. Vitet 2013, që ne pak e kemi prekur studim, sepse ajo koha ku ne mbyllim studimin, është e vetmja periudhë që ne kemi një ligjërim qartë majtas dhe një ligjërim qartë djathës, por kjo është jashtë studimit, tani kjo është thjesht konsiderat, dhe mund ta themi, çfarë na tregoi vazhdimësia e të majtës, pavarësisht se ti ke një program shumë mirë të majtë, dhe i qëndron në mënyrë fanatik elementëve të majtë, kur vjen momenti implementimit, struktura nuk të lejon që ti të qëndrosh ti programi. Po, sepse ke bërë reformën më përpara, liberale. Dhe sot që ne po flasim, e majta po çedon nga disa element esencial që ishin të majtë në 2013, sepse jo se ndoshta nuk dëshiron. Për shembull, ne po marrim politikën e taksave. Sa vjen dhe po hazon ofertën që ofron Partia Demokratike në kuptimin e lehtësimit të barrës fiskale për biznesin e vogël. Apo po çedon në disa element që lidhen me politikat arsimore. Nuk i qëndron strikt doktrinës majt, sepse shikon që nuk i jep zgjidhje çështjes arsimit. Dhe detyrohet t'i japë një zgjidhje të ndërmjetme me element majt dhe djasi, që është reforma e fundit në arsim. Pra. Ku edhe i jep hapësirë tregut, por edhe mbron shtresa apo profile të caktuara universitare. Po kjo ndodh edhe ke Partia Demokratike që i afrohet politikave të majta. Pikërisht. Kjo ishte deri diku faktori i tretë që ne na ka sjell këtë pamundësi të aktorëve politik për të qëndruar majtat e djathës. Tani ju me drejt pyesni. Ore, nëse ne kemi dy aktor politik që për arsye të brendshme nuk arrin dot të ndërtojnë doktrinat majtat e djathta, për arsye të jashtë, të faktorit të jashtëm, detyrohen që të ikin nga element majtë dhe djathtë, jo me dëshirë, por nga një herë dhe detyruar. Atëherë, nga do ndryshojnë këta me njëri tjetrin, në sensin e programit jo dhe jo, sjellën qeverisë jo, atëherë ku është diferenca ndërmjet tyre? Atëherë aktorët politik e kanë gjetur fabulën për të krijuar diferencën. Dhe fabula fillon nga 92-shi deri sot që ne po flasim. Me një kurb i herë ngjiti, një herë zbritje, por ajo shfaqet. Janë dy elementë. Tek e djathta mbroç fort teza e origjinës së Partisë së Punës tek Partia Socialiste. Ideologjia është kjo, e kaluara. E kaluara. Për t'i kompleksuar dhe për të krijuar tek publiku rrezikun e kthimit të kësaj fryme apo kësaj mendësie, e cila ishte një gjë e zezë për shoqërinë shqiptare. Ndërsa e majta është kapur me element personal të leadershipit të Partisë Demokratike, zotin Berisha, ku shpërzon qoftë element psikosocial që lidhe me linjën autoritare të tij të mënyrës drejtimit, qoftë element vleror që lidhe me linjën konservatore se si gjykon ai çështjet e caktuara të sistemit vleror, qoftë element krajinor që lidhe me zonën nga vjen, veriu dhe jugu, dhe këto element është i ka përdorur vazhdimisht për të rrjeshtuar elektoratin me origjinë krajnore, veri dhe jug, me origjinë vlerore, liberal, konservator, me origjinë psikosocial, autoritarist dhe demokrat. Dhe në këtë kuptim, qeverit ose partit reflektojnë atë situatë që kemi neve në shoqëri. Pa tjetër. Dhe në një farë mënyre, kjo ka qenë dhe aksi debatit të kemajta dhe djathta në 91, në 97, dhe ju jeni dëshmitar, okular, e keni parë nga afër. Kjo ka qenë pjesa e ligjërimit ku debati ishte i personalizuar, konfliktual, e majta mbaj nën presion dhe çdo reagim i saj që i adresoi reformave etiketoi si parti e cila e lidhte me Partinë e Punës dhe çdo qëndrim i saj kritik për çdo politikë neoliberale e trajtonte si një lloj prirje për të sjellë reminiscencën e asaj partie, asaj fryme në regjimin e ri politik që ne kemi, shfrytëzonte edhe nevojën që kishte Partia Socialiste për të reformuar brenda saj dhe për të ndarë një herë mirë nga e shkuara e saj, dhe kjo e bënte zërin e Partia Socialiste shumë të zbehet në sensin ideologjik dhe shumë agresiv në sensin e personalizimit bisedën dhe ligjërimin dhe e zotit Berisha. Ndërsa e majta, nga 97-a e tutje, gjithë dështimet dhe ngjarjet e 97-s i lidh me keqqeverisjen e zotit Berisha, me frymën e autoritariste,
me klientel me sjelljen e gjithë zonës veriore në për zona të ndryshme të Shqipërisë duke krijuar zona informaliteti apo ndërtimin e administratës me baza krahinore e gjitha këto lidheshin me keq shpërdorimin e pushtetit nga ana e Zotit Berisha. Deri nga vitet 2002-2003 është ky lloj ligjërimi, pastaj hyn lloj ligjërimi BE antikorrupsion, pra ligjërimi teknik dhe sot që ne po flasim për fat keq ka hyrë përsëri ligjërimi i 91-97 sigurisht me një ton tjetër, ku në krahun e djathtë kemi atakimin që i bëhet majtës për estetizim të simbolikës të regjimit komunist, për një rikthim të figura, për një lloj rikuperim të figurave të lidhur me krimin në sistemin komunist sot në kushtet ku ne po flasim, apo për antar të nomenklaturës të asaj kohe si pjesë e rëndësishme e Partisë Socialiste. Ndërkohë Partia Socialiste sot e atakon Partinë Demokratike, pavarësisht se Zoti Berisha nuk është kryetari i partisë, për reminiscenca të drejtimit me frymë autoritariste, për reminiscenca dekonstruktiviste nga pikpamjes si organizon tubimet dhe protestat. Protesta e fundit ju e mbani mend, djegja e bunkerit kishte këtë lloj shigjetimi dhe kjo na çon në një situatë ku koha ka lëvizur, palet në raport se si i adresojnë njëri tjetrit për çështjet, po thyse janë në të njëjtat teza. Ndërsa struktura sociale, pavarësisht se ka një lloj evolucioni, me që duket akoma nuk u japin ushqim mjaftueshme partive që të shkojnë drejt elementëve, kryesisht majt, sigurisht me disa element djath, dhe kryesisht djath me disa element majt, siç i ka dhe perëndimi. Tu dalim te dy, mendoj unë, çështje të tjera që ju dhe i keni trajtuar, siç është çështja e kulturës politike dhe elitave politike që janë të lidhura me njëri tjetrin. Sigurisht po. Një shoqëri që të drejtohet duhet të ketë elita. Duhet të ketë elita patjetër. Elita patjetër dhe duhet të ketë një kulturë politike e cila mund të ketë një diskur të vetin të ndryshëm nga ato të vendeve demokracie popullore. Me aspektin kulturor, po të bëjmë një lloj qasje sociologjike, na vjen shumë në ndihmë Michel Foucault, i cili me drejt ku i adresohet vendeve si ne që kishin nevojë të kalonin nga një regjim në regjim tjetër, hedh e sintetizon mendimin e tij me një fjali që kërkohet një pushtet tjetër dhe një dije tjetër. Ne pushtetin tjetër e realizuam, po dijen tjetër nuk e kishim, për shkak se na mungonte ajo çfarë ju me drejtë thatë kulturë. Dhe burimet të cilët e ushqejnë atë, ne nuk i kishim në favor ta ndërtonim këtë kulturë, siç e kishte këtë mundësi Polonia, Çekia, ose ne kishim Ungaria, zero nga vitet 70 e tutje, të cilat zhvendosja elitave nga një vend në një vend tjetër, elitat e emigruar të cilët erdhën, liberalizimi i tregut, qarkullimi i informacionit i bënte njerëzit që të ishin shumë herë më të informuar dhe më të mirë të ditur se çfarë ndodh me sistemin e ri që ne do të adoptojmë. Ndërkohë ne ju e dini shumë mirë, nuk e kishim këtë mundësi. Dhe në këtë kuptim dhe sot që po flasim ne jemi akoma në një tranzicion sistemi vlerësor në sensin e vlerave që kërkon shoqëria demokratike për të qenë dakord paktën për 4-5 element social që ne të mund të bashkëtojmë njëri tjetrin. Akoma nuk e kemi këtë konsensus. Kur vim ke pika e tjetër që ne kemi si shkak, që nuk patëm mundësi të ndërtojmë ideologjitë të majta dhe djathta nga dy partit kryesore, është elitat. Ju e mbani mend shumë mirë, vitet 90-91, u hodh dhe u shpik jo pa arsye drejtimi i elitave teknike, sepse elitat politike nuk mund të kishin kuptim të mund të ishin pushtet. Dhe kjo është paradigma e parë që ne vërejmë nga vitet 90-91, qoftë qeverisjen e majtë të asaj kohe, qoftë edhe në lëvizjet studentore apo në shkrimet asajishin. Paradigma e dytë është paradigma e intelektualve, ku pavarësisht nga grupet sociale apo nga bindjet politike që ata kishin, u rreshtuan kryesisht tek PD-ja dhe tek PS-ja, më vonë pan që stofi, shtresat të cilat ai përkisnin nuk mund të qëndronte ndoshta të martës, nuk mund të qëndronte djathtas dhe jo pa arsye kemi zhvillime jo shumë të këndshme tek e majta dhe tek e djathta, tek PD-ja dhe tek PS-ja. Dhe paradigma e tretë është paradigma e shoqërisë civile, e cila qoftë PS-ja në 2000
qoftë PD-ja 2005 dhe 2014, sot që po flasim, që ka marrë shumë koordinatorët çfarë janë? Njerëz të angazhuar në shoqërinë civile që i futën te partitë politike dhe gjithë sigurisht gjithë këto dinamika, gjithë këto zhvillime brenda partive politike i bën që edhe elitat si vendimmarrësa apo si drejtuese të konceptit të majt apo djath brenda PD-së apo PS-s të jenë të paqartë, të jenë të pa informuar, të jenë të pa strukturuar dhe të mund të mos kenë rolin dhe peshën që mund të kishin në këto parti. Dhe po thuj se roli tyre bëhet shumë i zbet. Dhe sot që po flasim, ne kemi përfaqësim shumë mirë të antarëve të shoqërisë civile, apo edhe nga fusha akademisë, por reparti partisë është aq i fortë, aq hermetik, ju e dini shumë mirë, sa detyrohet që zëri tyre, ekspertiza e tyre, mendimi tyre të sfumohet, të zerrohet për shkak se makina e politike është shumë herë më e fortë. Nga ajo pak përvojë që dhe unë personale pata, këtë shkurtër, vija nga shoqëria civile, nga kultura, them që edhe politika është një profesion. Pa tjetër, dhe... Jo të gjithë njerëzit mund të bëjë. Sigurisht, dhe Max Weber, jo më kote, ka shkruar edhe librin që i adresot pikërisht me këtë titull që thatë ju, që politika po është një profesion, si çdo profesion tjetër, i cili kërkon rregullat e veta, ka ato sfidat e veta, kërkon eksperiencën e vetë, dhe është një luks i madh që një plejad politikanësh që kanë 15-20 vjet në politikë sot mos të shikosh në parlament, sepse eksperienca e tyre është mjaftueshme që të paktën që ndërrin disa korniza konstitucionale që sot kjo shpurë e re që vjen qoftë e majtë dhe djathtë nuk e ka dhe do kërkohet kota ndërtojnë. Ose do t'i kombinosh. Ose do t'i kombinosh. Ata njerëz me shumë përvojë, me një prurje të re, me këto që janë pragmatikë që i kërkon elektoratit, sepse për të vërtetës partitë politike janë sa janë iluminista në sensin e informacionit që apo idejimit të disa çështjeve janë dhe përfaqësuese dhe duhet të përfaqësojnë gjithë shtresën e shoqërisë. Na pëlqen apo jo ne? Unë gjithmonë më ka vajtur në mendje kjo pyetje, ndoshta shumë naive, por edhe kur jemi marrë me sistemet proporcionale apo majoritar dhe problematika që ne na dalin në fushatat elektorale, për shembull. Mbledhja e votave duhet bëhet kur kandidati ka shumë para. Dhe kjo është një çështje që sot debatohet. Dhe nëse je një njerëz, një mësues, që ke një rrogë të vogël, ti nuk mund të bësh deputet se nuk e përballon dot fushatën. Sigurisht, po. Me shpenzimet e ndershme që duhet të lëvizësh për benzinën, le të marrim parat më të vogla që mund t'i duhen njeriu. Ose nëse ti je një njeri muzikant e do vesh në parlament, ti nuk je një jurist, apo le të duan shumë njerëz se je këngëtar ose shkrimtar, po ti aty do të jesh jurist dhe do bësh ligje, je ligjvënës. Këtë elektorati shumë herë nuk e kupton se do njeriu në vet që ti vej atje për hallet e tij. Është shumë utopike sigur njerëzit të votojnë vetëm për programet e partive dhe jo për personin? Sigurisht, apo nëse programi do ishte ideologjik. Ndalim këtë çështje. Patjetër. Dhe unë duke e marrë këtë si një pyetje që ju i veni të ketë naive, por s'është aq, është madje shumë e hollë, sepse kjo është pyetja që ne na ka shqetësuar bashkë me profesor Aleksandrin në studim. Ore, nëse partitë politike do të guxonin të qëndronin programeve apo të flisnin me gjuhën e programeve sipas ideologjisë majtë dhe djathtë, do kishin sot këtë përfaqësim, do kishin sot këtë peshë elektorale që kanë? Përfaqësimi. A do të ishte do të ishte një guxim apo do të ishte një sjellje pragmatiste? Struktura sociale që ne folëm bashkë ka ish dinamike, ku dy të dhëna mund të them, 30% sipas Bankës Botërore e popullsisë shqiptare është parafërsisht nën minimumi etik. 30%. Gati 30% sipas Bankës Botërore në matje është shkon gati në kufit e minimumit etik. Një dhënë. E dhënë e dytë. Ne deri në para 2-3 vitesh kemi shkuar në 47% e popullsisë rurale. Ne 10 vjeçarin e parë kemi qenë 53-54% e popullsisë rurale. Një rast i pangjashëm me vendet në rajon, jo në Europë që është mbyllur. Pra në një farë mënyrë ne kemi një sistem vleror rural, konservativ në sensin e vlerave që mban. Edhe duke marrë konsiderat pronsin, strukturën e tokës që ka kjo popullsi,
është më shumë në nivel mbi etese se në nivel e një shtresë e cila mund të jetë shtresa mesme apo e lartë, siç mund të jetë fermeri sot në Francë. Tregusi dytë. Tregusi tretë është që ne kemi një lëvizje migratore gati të pangjashme në rajon, në tre fazat të ndryshme. 90-91. Kjo është faza e tretë që jemi sot. 97 dhe faza e tretë është lëvizje që kemi sot për azil politik që e kemi në Gjermani apo në vende të tjera. Janë tre fazat të cilat e bëjnë shoqërinë që të jetë shumë dinamike në kuptimin e lëvizshmërisë edhe në sensin e nevojave që ajo shfaq. Në këto kushte, sa janë shansët që ndrosh djathtas apo majtës? Edhe t'i japësh vetëm program. Le të supozojmë që ka një ushqim të mjaftueshëm për të qëndruar majtës, dakord? Paratë ku do t'i marrësh? Se kjo është dilema që i shtrohet sot majtës që është pushtet. Nga do t'i marrësh? Ke ky biznes i cili është sot në nivel mbietese, këto kompanitë huaja që janë sot shumë pak në Shqipëri dhe me i pesh gati minimaliste në sensin e fuqisë punëtore dhe të ardhurave, do t'i marrësh me privatizime që kanë mbaruar procesi privatizime, do t'i marrësh me nga donacione që donacionet ju e dini kanalizohen në vende të tjera siç është Siria sot dhe s'janë më, do t'i marrësh me kreditim të hulët, ku sot nuk flitet më për politika të tilla sepse kriza financiare ka bërë banka shumë konservatore në kreditim, atëherë nga do t'i marrësh para? Atëherë i detyruar që dosh nga e djathtë, majta dhe do rish të disa politika të djathta. E njëta dilemë është dhe për djathtën. Nga 90-ta dhe sot, ti qëndoj vetëm tregut, gati 30% e popullsisë kam në nivel nevojë mbietese, ka nevojë për asistencë, për ndihmë ekonomike, për shërbime falas, për kompensim. Nuk mund të, sepse i kanë në shpinë këta dhe nesër do ta votojnë kundra. Atëherë detyrohet të bëhet pragmatiste, të ofrojë një kafshat mbietese sociale. Që ne i themi drejtësi sociale sot. Dhe të mund të çdoje, në këtë kuptim, po ja përgjigje pyetjes tuaj. Dy partitë politike nuk e kanë luksin të qëndrojnë të majtës dhe djathtës, siç kemi sot debatin për garën prezidenciale në Amerikë në lidhje me çështjet e ndryshme sociale, por janë detyruar të çdojnë element majtë dhe djathtë. Dhe në farë mënyrë, dhe ligjërimi i tyre kur flitet për të majtë dhe djathtë, nuk i shkollon apo nuk i edukon njerëzit çështën e majtë dhe djathtë, se edhe partitë politike nëpërmjet se si flasin i edukojnë njerëzit dhe ne jo rastësisht kur bën matit në Tiranë na doli që pavarësisht se njerëzit shprehen që unë jam i majt dhe jam i djathtë, ku i provokon me çështjet majta dhe i provokon me çështjet djathtë, nuk e kanë iden fare Diana. Çështja e majta dhe çështja e djathtë. Dhe gjitha kjo vjen nga mënyra se si ligjërohen çështjet e majta dhe djathta në Shqipëri, që do thotë që ose dhe i gjithë debati intelektual, apo i gjithë debati intelektual, sepse që edukohen nga mënyra se si flasin elitat për të majtë dhe djathtë. Dhe njerëzit aq sa shohin media, që do ta prekim si variabël e fundit, nuk e kanë shumë të qartë çështë majta dhe djathta dhe thjesht në mënyrë kështu partizane shprehen që e din që është e majtë dia, po ku i provokon, nuk e din. Variabli fundi që ne morëm, që na e pengon, që partit jetë majtë dia, dhe dy zhvillimet të mëdhaja që ndodhin sot tek teknologjia është mediatizimi, që ndodh sot në përmjet ekranit, dhe është telematika që ndodh në përmjet rrjeteve sociale. Të dy janë element studiuar nga 10 vjeçari fundi nga studiuës të cilën na thonë, media ju e dini, shumë form pak substancë, rrjetet sociale, shumë personalizim, pak përfaqësim grupi, i bën që të zhveshen elementet e majtë dhe djathtë dhe të ndalemi tek elementet estetik dhe elementet intim të jetës personale së cilit. Dhe po të shohim debatet e fundit që janë bërë për zgjedhje lokale, por edhe për zgjedhje përgjithshme, elementet e intimes të kandidatët kryeministër apo kryetar bashkie nuk na kanë munguar në debatet politike. Tash kjo bë globale. Ashtu, bravo. Ashtu siç është edhe elementi estetik i cili kompanitë që qëndrojnë mbrapa, kompanitë marketingu që qëndrojnë mbrapa partive politike e kanë bërë median parol sepse çfarë është materiali që del nga mitingu është kaseta që përgatit në laboratoret e kuzhinës këtyre kompanive komerciale që ja transmetojnë dhe i transmetojnë televizionet. Pra edhe këto nuk i kanë favor partitë politike. Nuk flasim vetëm Shqipëri, këtu jemi dhe në nivel global. Çfarë tham, po. Profesor Orlandi, unë do vit në leksionin tuaj të vazhdoj. Si që ndjek dhe unë leksionin tuaj që është për çështje gender me shumë kënaqësi. Ka njëherë kur vit e kju, faleminderit shumë që erdhët në emision. Ju uroj suksese me librin tani dhe me libra dhe me veprat të tjera që keni në gjithë studime shumë të rëndësishme që bëni. Edhe unë falenderoj për ftesën dhe për kohën që patëm për të ndarë disa mendime. Faleminderit.